Reshet e dendura të shiut, merë të fortës tuhi kanë shkaktuar për mbytje të shumta në disa qytete dhe blokime të rrugëve. Situatë problematike është paraqitur edhe në bashkin Kamës. Për Report Televizion, kryebashkiaku i Kamës, Rakip Suli, tha se nga përmbytjet e shiut që kanë prekur këtë zonë janë përmbytur edhe 250 familje. Gjithashtu, Suli theksoi se problemi për këtë zonë nuk ishin vetëm përmbytjet nga reshjet e shiut, por edhe përzierja atyre me ujërat e zeza për shkak të problemit 30 vjeçar me kanalizimet. Problemi më i madh pas rënjes tërmetit ishte pjesa e shiut, sepse Kamza pse tash një nihale dhe ato investime ku janë bërë, mën problemi më i madh është për sa i përket investime nën toksore, ku thjesht me një reshë shiu këtu përmbitet mbi 50% e territorit. Ku dhe sot që flasim konkretisht, janë disa mjete që po punojnë flas në zonat që janë të rrezikuara flas nga përmbytja. Të përmbytet kemi rreth 250 familje. Sot është bërë monitorimi tyre dhe sot me qenë se përfundojmë dhe vlerësimin e të gjithë objekteve të dëmtuar nga tërmeti, nëse po këto nimet grupe dhe bojnë dhe vlerësimin e të gjithë këtyre shpijave të cilat janë përmbytur për të parë nga afër, flas si pas procedurave që duhen për të bërë demonacionit dhe pastaj për të morë hapën e nevojshme. Ndërkohë, gjatë një vizite në një qendër strehimi në bashkinë e Kamzës, ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu u shpreh për Report Televizion se ekspertët e kujdesit higjieno-sanitar po bëjnë verifikimet për të vlerësuar problematikat që mund të shfaqen në shëndetin e qytetarëve pas përmbytjeve. Ne prandaj jemi këtu sot për të siguruar që njësia vendore e kujdesit shëndetësor të bëjë gjithë inspektimet e nevojshme së bashku me bashkinë dhe me ekspertët pra që kujdesen për çështjet higjieno-sanitare për të vlerësuar dhe për të matur gjithë ato problematika të cilat më pas mund të shkaktojnë problematika në shëndetin e qytetarëve. Jemi këtu për të garantuar këtë, për të marrë masa. Për shkak të tërmetit, por edhe rreshjeve të shiut, kanë qenë disa shtëpi që kanë shfaqur problematika në Kamës. Kjo pasi Kamca është një ndër bashkitë që është prekur më tepër nga rreshjet e pazakonta të shiut.